الحمد لله العليم الكريم الرؤوف الرحيم العلي العظيم نحمده تعالى وهو لكل حمد أهل ونشكره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق الجنة لمن خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى وخلق النار مثوى للمتكبرين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين الله جل شانه وجل جلاله وفلندرهم Prej ti ndihim dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë se Allahu është Zoti vetëm që meriton të adhurohet, i cili e krijoi xhenetin si shpërblim për ata që kishin frikë nga qëndrimi para Allahu Gjeleshanu. Ata që kanë qenë mendjemdhenë, që e kanë refuzuar të vërtetën, dëshmojmë se Muhamedi a.s. është robi dhe i dërguar i ti. Allahu Gjelle Shanuhu vë Gjelle Gjelaluhu në Kur'an shpëtimin e ka lidh me besimin në këtë pejgamber, me ndihmën e ti, me përkrahin e ti, me ndjekjen e asaj drite me të cilin ka ardhë Muhamedi sallallahu aleyhi vësallam. Allahu në Kur'an thotë, Falladhina amanu bihi, وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون ata të cilët e besuan këtë pejgamber dhe e ndihmuan dhe e përkrahën dhe e ndoqën e ndjekën e pasuan dritën të cilën Allahu xhelleshanu e zbriti me këtë pejgamber këta janë ata që kanë fituar këta janë ata që kanë shpëtuar dhe e kanë arritur qëllimin Të ndëruar vëllezër, ne si besimtar e besojmë peshorën e ditës së gjykimit, peshore me të cilën do të maten veprat tona, do të peshohet për këta njerëz apo për njerëzit në përgjithësi. Allahu xhelleshanuhu në Kur'an thot: "Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun." E kuj do t'i peshojnë rand? Peshora me veprat e mira. Do të ambushe atë peshore me vepra me të cire të shiknaqur Allahu Gjeleshanuhu Ata janë të shpëtuarit, ata janë fitimtarët Ata janë ata të ciret e kanë arritur knaqësinë e Allahut Dhe e kanë arritur qëllimin që të jetojnë për gjithmonë në gjenetet e Allahu Gjeleshanuhu Gjelejelalu Dërsa për ata, për të ciret nuk është mbushur peshorja Apo nuk e kanë mbushur peshorën e tyre me vepra të mira Thot ulaik e ledhine khasiru e mfusehum Ata janë ata të cilët e kanë humbur vetën e tyre Bima kanu bi ajatina e dhlimun Nga se ishin të pa drejt Subhanallah, Allahu e përdor një fjal Nga se ishin të pa drejt ndaj argumenteve Shenjave të madhrisë Se Allahu që dëshmojnë se Allahu është i vetmi Zot Ishin të pa drejt Dhe nuk i përfidhen Nuk i pranuan dhe nuk i ndoqin këto Të ndëror dhe zërën, në hutbën e kaluar folën për ata që kanë humbur, ata që kanë humbur, dhe humbësit, dhe sot flasim për ata që kanë fituar, që e kanë arritur qëllimin, duke e përdor fjallën el felah vë el muflihun, fjalla felah në gjuhën arabe, të cina Allah e ka përmend në Kur'an, aludon në fitore, do më thonë arritja e fitores, po ashtu edhe arritja e qëllimit, pa morë parasysh, A bëhet fjalë për ndonjë qëllim të kësaj dunjoje apo bëhet fjalë për ndonjë qëllim në botën tjetër. Prandaj besimtari është ai i cili maksimalisht angazhohet që ta stolis, që ta pajis dhe ta zbukuron veten e tij me cilësi që ja mundsojnë që të jetë prej fitimtarëve, prej atyre që kanë shpëtuar, prej atyre që e kanë arritur qëllimin. Qëllimi i cili me qenë
me lejen Allahut, së bashku me pejgamberet, në gjenetul firdeusil ala, gjenetin më të lartë që Allahu e ka krijuar për besimtarët. Nëse e lexojmë Kur'anin edhe e meditojmë rrethi, do të shohim se Allahu xhelleshanu, wa xhella xhelaluhu, në shumë ajete flet për këtë fituesit, për fitimtarët. Dhe e ka treguar vlerën e kësaj gjëje, se është gjë me të vërtet madhështore dhe qëllim madhështor. I ka treguar edhe i ka nxitur besimtarët që të pajisen me cilësi që ja mundsojnë besimtarit që të jetë prej fitimtarëve, po ashtu. Edhe ka treguar se cilën rrugë duhet ta ndjekim dhe cilën rrugë nuk duhet ta ndjekim nëse dëshirojmë të jemi për ato që kanë shpëtuar. Me siguri se besimi në Allahun xhaleshanu, besimi imani, si vepra më e dalluar dhe më e vlefshme, sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është shkaku i parë i shpëtimit dhe i fitores në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu xhaleshanu në fillim të surës El Bekare flet për disa cilësi të besimtarve dhe thot se ata janë ata të cilët e besojnë ata që nuk shihet, gajbin, të cilët falin namaz, të cilët japin nga ato me të cilët Allahu i ka furnizuar, ata që e besojnë ata që i është zbritur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që i është zbritur pejgamberëve para Muhamedit alaihi salam dhe janë të bindur në ditën e gjykimit. Çfarë thot në fund? Ulaike, ala hudem min rabbihim. Këta që i kanë këto cilësi janë në ullzimin, në rrugën e drejtë Allahu Gjeleshanu, dhe ata janë ata që i kanë shpëtuar, e kanë fituar dhe e kanë arritur qëllimin. Po ashtu kur fletë Allahu Gjeleshanu hua Gjele Gjelalu, për veprat e mira i thret besimtartë me emrin më të dashur, duke thonë ja e ju helledhine amenu, o ju që i keni besuar, o ju që e keni dëshmuar besimin, irkeu, wasjudu, wa'budu rabbekum, bëni ruku, pjesë e namazit, bëni sejdë, pjesë e namazit, dhe adhurojeni Zotin tuaj, Allahun, krijuesin, sunduesin, dhe të vetmin që meriton të adhurohet, waf'alu l-khair, dhe bëni khair. Fjala l-khair në Kur'an tregon çdo vepër të mirë, që është e dobishme për njeriun, për besimtarin, në këtë botë, po veçanërisht në botën tjetër. Dhe thot, la'allakum tuflihun, nëse dëshironi që të jeni të shpëtuar. Prandaj kushti i parë, apo dy kushtet e para, për me arritur shpëtimin dhe fitoren, janë besimin Allahut, dhe zbatimi dhe bërja e veprave të mira. Allahu në Kur'an pashtu thot, kad eflehal mu'minun, kanë fituar, kanë shpëtuar, e kanë arritur qëllimin besimtartë, dhe pastaj i numron cilësitë e tyre. E para është përulësia në namaz. Pastaj thot largimi nga bisedat e kota dhe nga gjërat e kota. Dhënia e zekatit, ruajtja e nderit duke e ruajtur organin intim përveç në gjëra që janë halal. Përmbushja e maneteve dhe atyre gjë fjalëve që i kanë dhënë marr për sipër dhe falja e namazit rregullisht. Në fund thot ulaike humul warithun. Këta janë ata që janë trashigimtar, trashiguesit, alladhina yarithun al-firdaus, që do ta trashëgojnë Firdausin, xhenetin siç tha më të lart, synimin, për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Idha sa'altum Allah fas'aluhu al-firdaus al-a'la." Kur ta lutni Allahun për xhenet, luteni që t'u jap Firdausin, xhenetin më të lart, mbi të cilin është arshi Allahu subhanahu wa ta'ala. Hum fiha khalidun. Ata në këtë firdeus do të qëndrojnë përgjithmonë. Kush? Besimtarët, imanlit që Allahu i lavdroj duke thanë kanë fituar dhe kanë shpëtuar. Namazit të ndëruar vëllezër, është tylla e Islamit dhe është rruga që duhet të ndjek besimtarit duke praktikuar dhe duke e qunë në vend detyren e faljes së namazit nëse dëshiron që të jetë prej shpëtuarve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjëja e parë për të cilën robi ka me dhonë logarinë e ditën e gjukimit është namazi. Femen saluha, fekat efleha wa anjaha. Kush do të ketë mirë punën me namazin e ti, me detyren kryesore pas shehadetit, a i ka me shpëtu dhe a i ka me arrit fitore. A kush nuk e ka namazin në regull, do të jetë për atyre që kanë humbur dhe për atyre që kanë dështuar. Pendimi,
Ne të gjithë të ndëror vlezër, jemi mëkatar. Gjithë bëjmë mëkate. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se mëkatarët më të mirë janë ata që pendohen. Prandaj Allahu Xheleshanu në Kur'an na udhëzon që të pendohemi nëse dëshirojmë që të jemi fitimtar dhe të arrijmë shpëtimin Allahu Xheleshanu. Dhe thot: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun." Dhe pendohuni të gjithë ju tek Allahu, o ju besimtar, nëse dëshironi që të jeni fitimtar dhe të shpëtuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Në një ajet Allahu i ka përmbledh këto tre gjëra. E ka përmbledh pendimin, e ka përmbledh besimin dhe i ka përmbledh veprat e mira dhe ka thonë për ta është për të shpresuar se do të janë shpëtimtar. Thot fa emma men amene wa amila fa emma men tabe wa amene wa amila salihan fa asa en yekuna min al muflihin. E kush ka besuar, ka shpenduar, ka besuar dhe ka bërë veprat e mira, për këtë shpresohet se do të jetë prej atyre që janë të shpëtuar dhe fitimtar. Zemra e shëndosh dhe pastrimi i shpirtit, fisnikrimi i shpirtit. Allahu në Kur'an thot: "Qad aflaha man zakkaha." Ka shpëtuar ai i cili e ka pastruar shpirtin e tij, zemrën e tij. E ka mbush me iman, e ka mbush me mbështetje tek Allahu Xheleshanuhu. E ka mbush me frikë për Allahut dhe me shpresë tek mëshira e Allahut dhe i ka larguar mëkatet e zemrës, sikurse është zilia, sikurse është mendje mallësia dhe gjërat që lidhen për zemrën e njeriu. Për këto çfarë thot? Qad aflaha, ka shpëtuar ai i cili e ka pastruar. Wa qad khaba man dasaha, dërsa ka humbur dhe ka dështuar ai i cili e ka njollosur. Urdhërimi në punë të mira dhe ndalimi prej punëve të këqija. Allahu në Kur'an thot: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى اللَّهِ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Këto ajete që i përmendit të ndëror vëllezër, të gjithë lidhen me ata qëllimin që e kemi, të jemi fitimtar. Thot nga mesi juaj le të jetë një grup i njerëzve që thrasin në të mirë. Do të thonë në khair, që urdhrojnë për punë të mbara dhe ndalojnë nga punë të liga, edhe këta janë ata që kanë fituar dhe kanë shpëtuar. Përmendja e shpesht e Allahu subhanahu wa taala, dhikri, subhanallah, ibadet i lehtë për të cilin Allahu xhelleshanuhu ka përgatitur shpërblim të madh, madje ka thënë se të janë prej fitimtarëve dhe të shpëtuarve. Thot wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, dhe përmendeni Allahun shumë nëse dëshironi që të jeni për atë që kanë fituar. Dhe e kemi cek edhe në hutbe tjera se porosia e pejgamberit ka qenë: "Wa la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah." Gjuha jote dhe goja jote vazhdimisht jetë letë jetë e njom, e freskët nga përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Përmendja e begative të Allahut dhe falënderimi. Gjysma e fesë tonë është falenderim për mirësitë Allahu Xheleshanu. Prandaj ne nëse e falenderojmë Allahun Xheleshanu dhe i përmendni këto begati dhe ja atribojmë, do me thonë ja përshkruajmë Allahu Xheleshanu si dhunti vetëm prej ti, atëherë dhe të jemi të shpëtuar. Allahu thot: "Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun." Dhe përmendni mirësitë dhe begatit e Allahut nëse dëshironi që të jeni të shpëtuar. Bindja edhe respektimi i vendimit dhe gjykimit të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne si besimtar, kur kemi thënë eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu, e kemi pranuar se gjykimi dhe fjala më e vërtetë është fjala e Allahut dhe se udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe kemi obligim ta ndjekim këtë që vjen. Prandaj Allahu në Kur'an çfarë thot? Innama kana qawla al-mu'minin, fjala e besimtarve ka qenë kur ata thireshin tek Allahu dhe tek i dërguari i tij që ai të gjykon në mesin e tyre, en yekulu sami'na wa ata'na, fjala e tyre ka qenë dëgjuam dhe u bindëm, dëgjuam dhe respektuam, wa ulaika humul muflihun, ata janë të shpëtuarit. Për gjërave që na i garantojnë shpëtimin në këtë botë dhe në botën tjetër dhe fitoren është respektimi i të drejtave apo çdo kujt me ia dhon hakun që e meriton.
Allahu në Kur'an thot, fa ati dhe l'kurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, të afërmit jepja hakun, miskinit, fukaras, jepja hakun, dhe uthtarit që kam betë pa mjetë, jepja hakun, dhalike khajr, kjo është khajr, ma e mira, ma e dobishme, lilledhine ju ridune vajhë Allah, për ata që e synojnë, edhe dëshirojnë knatësinë Allahut, edhe në fund thotë, vë ulaike, humul muflihun, ata janë fituasit, fitimtarët. Dhënje e sadakas, Allahu në Kur'an thotë, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dhe u japin përparësi të tjerëve, flet për ansarët në Medinë që ipshin përparësi muhaxhirëve para vetes së tyre, edhe pse vet kishin nevojë. Dhe thotë, dhe kush e fiton lakmin, kush e mund lakmin e vetvetes e nefsit të vet, ata janë të shpëtuar duke dhënë dhe duke ndihmuar. Ruajtja nga derdhja e gjakut të pafajshëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, një dit ju tha arabëve, muslimanëve, thot wailun lil arab min sharri qad iqtarab, mirë për arabët nga sherri i cili është afruar. Pastaj thot kad aflaha man kaffa yadahu, ka shpëtuar ai i cili e ka ndal dorën e vet, nuk e ka zgjat dorën e vet për me bo vrasje apo me lëndu dikën në çështje të paqarta dhe në kushte të paqarta. Pajtimi atë që Allahu e ka caktuar për riskun, po ashtu është rruga e shpëtimit dhe fitimit në këtë botë dhe në botën tjetër. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Qad aflaha man aslama wa ruzika kifafan wa qanaahu Allahu bima ata." Ka shpëtuar dhe ka fituar ai i cili është bon musliman, e ka pranuar Islamin. Dhe Allahu e ka furnizuar me furnizim që i mjafton. Edhe pastaj e ka bërë Allahu që ajë të jetë i pajtimit, i kënaqur me ata që Allahu Gjereshanu e ka të saktuar. Me të vërtet, kjo është një qështje e cila njerëz e nevon, të pajt, nevojite të pajtohen me ata që Allahu a ka dhënë. Dhe në fund, largimi prej gjërave që i ka ndaluar Allahu, është rruga e shpëtimit. Këtë e përmendëm kur folëm për zbatimin e urdhrave, por në një ajet Allahu Gjereshanu ju drejtohet besimtarve dhe thotë, ja ju helledhine amenu, o ju që kini besuar, inne me lëkhamër, e përmend alkoholin, wal mejsir, edhe bijozin, wal ansab, wal ezlam, i idhujt, edhe shigjeta që i kam përdor ato për me e parashiku ardhëmërin. Rijgjësum min ameli shejtan, jonë papas tërti, flitësi nga vepra e shejtanit, feçten i buhu, lalle, kum të flihun, pra ndaj largohunin nga këto gjirat të ndaluara, nëse dëshironi që të jeni të shpëtuar. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم